ndollimin në Dobraç, në rrugën Myzyraj, në një ndër lagjet e vjetra të këtij fshati, të kësaj zone që në fakt është një lagje e qytetit të Shkodrës, dhe kjo fal edhe aksesit të duhur edhe në standard që ne të gjithë po krijojmë. Bashkia e Shkodrës ka vazhduar investimet në këtë zonë, po përfundojmë fazën e dytë të ndërtimit të kësaj rruge. Janë rreth 900 metër rrugë të lagjes që i shërben një numri të konsiderueshëm të banorëve zonë rezidenciale. Kemi bërë të mundur që të furnizojmë me sistemin e ri të ujit pishëm të gjithë zonën dhe po kryejmë të gjitha instalimet, kanalizimin e ujrave të bardha, dhe imagjinoni po flasim në një zonë që sikur se dhe mund të shifni, e pa asfaltuar, pa shërbime, me vështirësi kalojnë makinat, imagjinoni njerëzit, e s'po flasim pastaj për fëmijët që shkojnë në shkollë, dhe bëjmë të mundur të gjitha shtresat asfaltike, njëkohësisht edhe sinjalistikën e duhur, duke i atashuar të gjithë qytetit të Shkodrës në këtë kufi, një zonë të mrekullueshme rezidenciale sikur se është lagja e Dobraçit. Mu kështu më pëlqen ta quaj. Është një investim i rëndësishëm, e për këtë ka merit, pa tjetër, investitori kryesor Bashkia e Shkodrës, pra të gjithë banorët e Shkodrës që kanë kontribuar me të ardhurat e veta, pa tjetër e lagja ku jemi. Njerëzit të cilët në fakt gjatë gjithë procesit investimit kanë qenë të gatshëm për me dhanë sugjerime dhe kërkesa për përbërsim. Kemi bashkëpiseduar me ta për t'i zgjidhur, dhe unë jam shumë e kënaqur që në fund të këtij procesi të gjithë do të jemi dakord me atë çfarë ne kemi bën. Investimin për një fond në këtë lotë të dytë janë rreth 90 milion lek, ka qenë fondi më përpara rreth 100 milion lek, kështu ne investojmë në të gjithë infrastrukturën e plotë të kësaj lagje. Investimet do të vazhdojnë, do të vijojmë të investojmë përsëri dhe janë në proces. Ajo që unë dua të them është që tashmë ne kemi filluar të punojmë në çdo fshat të komunitetit të njësisë administrative rrethina. Po prioritarizojmë tashmë investimet në Golem. Atje kemi vlerësuar kërkesa që kanë banorët dhe do të vijojmë me investimet e para, sepse është një ndër zona që nuk kemi pasur akoma mundësi që të vijojmë në saj të edhe fondeve që në kanë munguar. E këtë ne e bëjmë të gjithë me kontributin tonë, si një shtëpi e madhe që përpiqet që të ndërtoj tull pas tulle. Dhe kjo është ajo në fund fundit, ajo dëshira dhe vullneti që ne shprehim për të kontribuar për vendin, edhe për lagjen, edhe për komunitetin tonë. Prandaj jam mirënjohës të gjithë banorëve që kanë dhënë kontributin vet duke nënvizuar nevojën për të vijuar investimet dhe planifikimin për fshatin Golem, pa harruar në asnjë rast Bardhaj, Bleran, Zuz, Dobraç, Guci, Grut, Hot, Shtoj i ri, shtoj i vjetër. I përmenda të gjithë sepse tek të gjithë ne po punojmë. Prandaj bashkësia ban fuqinë. Ne nuk do të arrinim kur këtë vetëm, ne nuk kemi pasur fonde të qeverisë për të na ndihmuar, prandaj merita e bashkimit për ta bërë të mundur është suksesi jonë, është suksesi Bashkisë Shkodrës.